Shkojmë në të momente drejt për drejt me Ministrin e Drejtësisë, Ulsi Manja. Ndërsa 10 strukturat të tjera i kemi të trashëguara nga koha e komunizmit, për të cilat si pas një master plani që ne tashmë e disponojmë, do duhet t'i mbyllim deri në vitin 2030, sepse, le të themi, janë poshtë nivelit të standardeve të trajtimit, të të paraburgosurve dhe të dënuarve, si pas këti kuadri ligjor që kemi në fuqi, por edhe si pas standardeve të bashkimit evropian. Gjithsesi, e bëra këto panoram për të sjellë në vëmendjen tuaj, që kjo amnisti, përveç parimeve të humanizmit, sepse është një akt mëshire i kuvendit, ka si qëllim edhe uljen e mbi popullimit në sistem. Sepse duke ullur mbi popullimi, le themi krijon kushte optimale për trajtimin e pjesës tjetër, që do të vazhdojnë të vuajnë dënimin në burgjet tona, por dhe do të presin të paraburgosur shqiptimin e një dënimi ose jo nga drejtësia shqiptare. Nga kjo amnisti që do të marrë votën tuaj sonte, përfitojnë 1.100 të dënuar me burgim, nga të cilët 700 do të lirohen me njëherë sa po ligjit hynë fuqi, ndërsa 400 të tjerë, le të themi, përfitojnë ulje dënimi. Dhe 2.700 persona në shërbim prove, le të themi, do të jenë përfitusit nga kjo amnisti që do të votohet sonde. Tani, unë dua sigurisht të jem i qartë dhe i drejtë për drejtë. Nga kjo amnisti nuk do të përfitojnë personat e dënuar me burgim përjetshëm, personat që i shmangen drejtësisë dhe që janë shmangur drejtësisë, dhe nuk do të përfitojnë as nga amnistia, por as ulje dënimi personat e dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, sepse për ndjekjen penale as që bëhet fjalë. Do të përfitojnë personat të cilve ju ka marrë formë prerë vendimi dhe në datën 31.3.2024. Dhe ky është shtyrja e afatit e marrjes formë prerë vendimit, sigurisht është pjesa e amendamentit propozuar nga Zoti Bardhi. Po ashtu, nga varianti fillestar i amnistisë i miratuar në Komisionin e Ligjeve, përfitojnë nga amnistia të dënuarit burra që ju kanë mbetur pavuajtur më pak se 4 vjet ose që janë dënuar deri në 4 vjet, të dënuarat gra me vendim formës prerë deri në 5 ose që ju kanë ngelur pavuajtur 5 vite nga dënimi i dhënë, sigurisht përfitojnë të miturit, personat e dënuara gra që në datën e jus fuqit të ligji janë baras ose mbi moshën 50 vjeç, personat bura të cilat në datën e jus fuqit të ligji janë baras ose mbi 60 vjeç, dhe personat e dënuar me burgim të cilët në kohën e kryes veprës penale kanë qënë baras ose në moshën 18 vjeç. Sigurisht, këto janë parimet e përgjithshme të kësaj amnistie, por ky ligj ka edhe kufizimet përkatëse. Dhe kur flasim për kufizimet, mund të përfitojsh për efekt të masës dënimit, por nuk përfiton si vepër penale. Dhe në këtë draft ligj, vetëm 5% e veprave penale që ka ky kod, le themi, shtrihet ky ligj amnistie. Për 95% të veprave të tjera të kodit penal, nuk do të jenë nën efektet e këtij ligji amnistie. Jemi kujdesur që në këtë amnisti kategoria e subjekteve që nuk përfitojnë nga amnistia, sigurisht duke u nisur dhe nga kriteret ndaluese që ka, të kemi një parashikim përgjithshëm për uljen e dënimit. Në variantin e miratuar në Komisionin e Ligjeve, por dhe i propozuar nga qeveria, ka qenë një vit për burrat dhe një vit e gjysmë për të dënuarat gra. Sigurisht ne kemi pranuar propozimin e bërë me amendamentin e opozitës, e Zotit Bardhi, që
ulja e dënimit të shkoj në një vit e gjysëm për burrat dhe në dy vite për gratë, si një mas lehtësuese e cila është në përputhje të plot me parimet e humanizmit. Lidhur me ndjekjen penale, për veprat leta penale është ruajtur kufiri i ndarjes kundravajtje penale me krime. Maksimumi deri në 2 vjet, të cilat do të përfshirë në këtë amnisti. Pra kjo amnisti shtrihet mbi ndjekjen penale vetëm për kundravajtjet penale. Dhe juristët e dinë që ky kufi është 2 vjet. Kemi vlerësuar se është e përshtatshme kjo mas, pra që të shuhet ndjekja penale për të gjitha çështjet që janë në hetim apo në gjykim ende pa marrë vendimin formën e prerë sa i takon ndjekjes penale. Po ashtu nga ndjekja penale me këto amnisti do të përjashtohen të gjitha kollëzimet që ndodhen organet përkatëse për disa lloje veprash penale të kryera gjatë grumbullimeve dhe manifestimeve të zhvilluara deri në datën 31/3/2024. Çka do të thotë për protestuesit e opozitës, pa dallimdarësh në kohë, por për një kategori veprash penale, të cilat janë listuar dhe që lidhet me këtë kategori, do të kemi pushim të ndjekjes penale në çdo fazë të hetimit apo të gjykimit për këtë kategori veprë. Tani se cilat janë veprat e listuara, Zoti Bardhi do t'i propozoj në amendamentin e ti që do t'i parashtroj këtu pasmeje, por kjo do t'jetë sa i takon ndjekjes penale. Dhe më lejoni t'jap një shifër, të cilën e kemi të rakorduar me organin e akuzës, janë 232 çështje penale që le të themi do të përfitojnë nga kjo amnisti sa i takon ndjekjes penale. Sigurisht flasim për çështje sepse numri i personave që përfitojnë nga kjo amnisti sa i takon ndjekjes penale sigurisht është në disa fish sepse ka një çështje penale me 10, 15 apo 20 persona që kanë qenë në hetim apo gjykim. Edhe kjo është pjesë e amendamentit që është pranuar. Sigurisht, projekt ligji për amnistin ka patur një vëmendje të veçantë tek gratë dhe të miturt. Dhe kjo është edhe një dimension tjetër humani kësaj amnistie. Tani, po t'i referohemi numrit të falni, të grave që kemi në institucionet tona, janë 42 gra të dënuara dhe 27 të mitur. Dhe 31 gra janë me masë mjekësore për shkak se kanë kryer një vepër penale, por kanë marrë një masë mjekësore për shkak të gjendjes së tyre të rënd të shëndetit mendor. Nuk është i madh numri i grave që përfitojnë nga kjo amnisti me lirim të njëhershëm. Janë 11 gra, por numri i grave që përfitojnë nga ulja e dënimit duke e rritur kufirin nga një vit e gjysmë në dy, është shumë i madh. Dhe kjo do t'ju jap mundësinë që brenda një periudhe deri në shtator të këtij viti, ne pothuajse për një kategori veprash penale të përfitojnë dhe të lirohen një numër i lartë dhe i konsiderueshëm i grave dhe vajzave që aktualisht gjendet duke vuajtur dënimin. Ndërsa numri i të miturve që përfitojnë nga kjo amnisti është 11 të mitur, të cilët lirohen më njëherë nga kjo amnisti. Duke e vlerësuar këtë projekt ligj në tërsinë e tij, si një organizmat më të rëndësishme të qeverisë, me ndikim direkt tek dënuarit, tek familjet e tyre dhe tek sistemi ynë i vuajtjes dënimit, vlerësoj se tashmë është përgjegjësia jonë e secilit prej deputetëve në këtë sallë
që ta votojmë dhe ta miratojmë këta amnisti. Duke patur në konsiderat edhe pritshmërin e grupeve që preken nga ky projekt ligj. Është amnistia më e shumë debatuar në këto 32 vite në këtë sallë. Nuk e dim fakt sepse ndodhi kjo, se nga i herë du të kesh edhe fat për t'i bërë gjërat si duhet, por u depozituan dhjetor dhe u bë objekt i një debati dhe një diskutimi politik shterp, pa e marë mundimin askush që të ullet dhe të lexonte ligjin se çfar kishte në fakt ki ligj amnistie. A thua se në konspiracion të plot ne këshim rënë dakord apo po bënim një ligj amnistie për të boshatisur burgjet nga personat e dënuar nga drejtësia, nga personat e dënuar dhe që paraqesin rrezikshmëri shoqërore, kur në fakt në parimet dhe shtyllat kryesore të çdo amnistie ka qenë veprat e leta penale dhe një kategori të dënuarish që ju kanë ngelur shumë pak kohë nga vuajtja e plotë e dënimit me qëllim që t'u jepet mundësia të bashkohen me familjet e tyre, sepse në fund të fundit janë qytetarë shqiptarë, janë pjesë e jona, pjesë e kësaj shoqërie, që në një moment jetës tyre kanë rënë në konflikt me ligjin penal, kanë marrë një dënim nga drejtësia, kanë vuajtur pjesën më të madhe, dhe është detyrë kësaj shoqërie që ne t'ju japim mundësin që ata të rehabilitohen dhe reintegrohen këtë shoqëri. Madje shqetësimi i këtij kuvendi do duhet jetë faza post-lirim, punësimi, reintegrimi, risocializimi, sepse janë kategori vulnerabël me shumë trauma në jetën e tyre. Dhe ky në fund fundit është edhe qëllimi që ka amnistia në kushtetutë dhe në ligj. Akt mëshire, akt human i sovranit. Dhe me qëse jemi të kjo pikë, më mirë vonë se kur, i duruari i fituari, sepse këtu ku isha unë, një sekondë braqe, sepse këtu ku isha unë, kishte karige dhe grumbull me karige, deri para pak kosh, po në këtë muaj qendër Ramazanit, Zoti e deshti që gjitha palët u kthyn vendet e veta. Tani nuk u bëhe mundur dhjetor, as një anar, as shkurt, as mars, se kështu me sa duket pas ka qenë shkruar, që një akt mëshire dhe një akt humanizmi shkon fiks me një muaj qendër që është muaj Ramazanit. Kështu që unë gjej rastin të falenderoj kolegët e opozitës që u bën konstruktiv në këtë diskutim dhe u bashkuan me ne për dhënë votën për këtë amnisti, sepse të nderuar koleg, nga kjo votë që do jepni sonde, i kam marr letja përmendi emrin, po jo mbi emrin, do të përfitoj 2 vjet ulje dënimi, se nuk arrim do të talirojmë nga burgu për shkak të këtyre kufizimeve që ka ligji amnistisë. Alia nga Berati, 64 vjeç, e cila mbas kësaj vote do t'i zbriten 2 vjet, e cila vetëm 2 muaj më parë humbi bashkëshortin dhe nuk e pati mundësinë që t'i gjendej pranë për një vepër penale që nuk dua ta lexoj, sepse po t'ua them se për çfarë vepre është në burg, ju do thoni ta fusin për gjithë kategorinë tjetër të dënuarve që gjenden duke vuajtur dënimin. Kështu që juftoj ta votoni këta amnisti me të dy duart dhe jo me një, dhe shlirohuni nga mosbesimi se brenda këtyre rreshtave të kësaj amnistie t'jeni të bindur që nuk ka asnjë konspiracion. Nuk përfitojnë personat e dënuar me burgim të përjetshëm edhe herë, nuk përfitojnë personat e dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, dhe nuk përfitojnë personat që janë fshehur drejtësisë.
respekte dhe pres me padurim të numëroj votat e këtij kuvendi në mbështetje të kësaj amnistie. Faleminderit.